8 shtator, kapitullon Italia. Po. Fillon me njëherë plani gjerman për marrjen e situatës në dorë në Itali dhe në gjithë Ballkanin, jo vetëm Shqipëri. Dhe gjermanët kapin me njëherë garnizonet italiane dhe kapin kudo, kapin kokën e garnizone. Pra në Tiran, ata shkuan aty ku rrisot Niko Peleshi, në Ministrin e Mbrojtjes, dhe aty ishte komanda e korparmatës italiane të Ballkanit, dhe direkt kapën 10 generalët që gjetën atje, dhe gjithë piramida komanduse italiane u paralizua. I kapin me dy ushtarë me triçikël. Shkonin atje, i arrestonin dhe bllokonin gjithë situatën, sepse aq trupa kishin në Shqipëri. Ndërkohë italianët nuk reagonin. Italianët nuk reagonin sepse humbën dhe lidhjet me Romën. Ore, çfarë okay. duhet bëjmë me gjermanët? Duhet po dakord që shpallëm atë dolëm nga lufta. Po tani gjermanët i kemi alat, i kemi armiq, si duhet reagojmë? Nuk kishin asnjë njoftim. Dhe gjermanët ata vendosën gjermanët morën të plot kontrollin po, e Shqipërisë. Po paralizuan gjithë Ballkanin, jo vetëm Shqipërinë. Po kjo foto çfarë tregon? Ndërkohë, nga ana shqiptare, po qeveria e fundit shqiptare kishte rënë disa ditë përpara 8 shtatorit. Ishin shteti shqiptar si më thënë ai po binte në ato momente. Dhe mblidhet në fillim në tetor mblidhet asamblea kombëtare, ajo që ne e quajmë akoma asamblea tradhtare, në Pallat Brigadave. Këtu është pamje e mbledhjes asambles për të shpalur rënjën e bashkimit me Italin dhe për të rishpalur pavarësinë e Shqipërisë. Në tavolin në kryesipër është Lefnosi, në gjithë autoritetet e tjera dhe kemi ulur në fronin e kuqt pallatit. Në atë fronin ku jemi ulur dhe ne të dy nëse të kujtohet. Cila ishte logjika gjermane? Trupa të mëdhaja për të mbajtur një shtet në vend pushtuar nuk kemi. Atëherë shpallim pavarësinë e këtij vendi me asnjësi po? Dhe të ketë një qeveri që të bëjë rolin e policisë në këtë vend, që të mbajë situatën në kontroll për të mos harxhuar neve trupa. Kjo ishte logjika gjermane që lejuan dhe nxitën ngritjen e një qeverie shqiptare dhe vijimin e pushtetit të kësaj qeverie. Ecë me foton tjetër. Aty është dhe kryeministri i parë që u vu nga kjo qeveri Ibrahim Biçaku, i cili pasaj përfundoi burgjeve gjithë jetën e pagoj shtrenjt. Këtu janë, kjo është një foto që e pagoj shtrenjt edhe këtë Patër Anton Harapi. Pra, shteti i ri shqiptar formua prapë me regjencë, me logjikën që derisa pas luftës vendoset çfarë do bëhet, do kthehet zogu apo çfarë do bëhet mbretëria. Atëherë u shpall një regjencë me katër përfaqësues nga një për çdo religjon. Aty është me difrashëri me Patër Anton Harapin. Dhe madje prapë këtu kujtoj diskutimin e dieshëm edhe të kryeministit Rama që përmendi prapë me difrashërin në logjikën që pas 70 ca vjetësh ne ende nuk kemi ndar kush është i mirë dhe kush është i keq. Ndërkohë që logjika e difrashit nuk ishte për të bashkuar me gjermanët, po ishte të ruanin një neutralitet. Ata njerëz ishin brenda asaj vorbule dhe aq më aq dinin dash mund të ruajnë Shqipërinë nga masakra apo nga reagimi i gjermanëve. Ishin dy dinosaur gjigant që po luftonin. Ndërkohë që me difrashit pranon vetë që gjermanët po e humnin luftën. Ata nisën dhe negociatat me... është prapë edhe shkollaj thua sot që Gjermanët e dinin që po humbisin luftë. Jo, ata e dinin nuk e dinin as Stalini që po humbisin luftë.